Sapo Berisha shpalli Florian Binajn, humoristin që ka imituar Ramën, kandidat për Bashkinë e Tiranës, Edi Rama largoi Manastirliun dhe e zëvendësoi me atë që imiton Berishën, pra Agron Llakajn. Domethënë, përsëri do kemi një duel Rama Berisha, por në fakt, në këtë rast, Berisha socialist dhe Rama me PD. Imitimi është tjetër dhe drejtuesi është tjetër. Përveç asaj s'ka kush të bëjë tjetër. Do kemi një duel Rama Berisha. Kush e fiton? Që është aty afër, afër. Mund ta marrë Goni? Mund ta marrë. Goni, ë? Mund ta marrë. E meriton? Po, e meriton. Nuk e bën atë ai, se nuk i bindet, Agroni nuk e ul kokën përpara intereseve të ulëta dhe as përpara presioneve të larta. Kurse Manastirliu është pulë e urtë, ai e ul kokën dhe ka atë, ata don. Ore, Rama dhe Berisha tani janë pas marrëveshjes së 24 prillit 2008 që do me vrisni mua me atë marrëveshje. Këtu të tjerit vetëm sa hanë mut kot. Unë, ju e të tjerë, janë vetëm ata të dy. Po çfarë ideje do jap Flori ti? Flori është për gallazaxhi tani. Po ik tani duhet një ekonomist, duhet një profesor, një shkencëtar, një me dije të përgjithshme. Flori tani di gallat të imitoj Edi Ramën e të bëj. Po meqë jemi te imitimet, Rama e ka zëvendësuar Manastirliun me atë që imiton me Agron Llakën, që imiton Berishën. Ah, ashtu, ë? Goni po, Goni e bën Goni. E bën Goni? Po, po, se imiton Saliun, tamam, Saliu ka qenë burrë me namus. Ja ku e ke Gonin? Ë? Ku? Jo, më jo. Pse e zëvendësoi kryeministri Manastirliun me Agron Llakën, që imitonte Berishën, se Flori imitonte Ramën dikur? Goni le të vijë të pinë një kafe me mua si pensionist. Rama më duket se e zëvendësoi Manastirliun me Agron Llakën. Me çfarë? Me Agron Llakën që imitonte Berishën. Jo, jo, keni shumë gabim. Ndërsa Flori imitonte Ramën, nëse e mban mend. Po, po, po. Nuk është Flori pra, po më vjen keq. Flori. Jo. Ta duan me e kthy në portokalli tash, ë? Du me e kthy në portokalli. Në humor, ë? Du me e kthy në humor. Po, po. Me kërcit humori tu. Se gjë tjetër jo mo. Kë do tash të marrë telefon që ti folësh për këtë Arlindin. Të marr Florin? Arlindin. Arlindin? Arlindin. Apo Manastirliun? Arlindin. Ma Arlindin. Arlind Qorin. Po Arlind Qori, s'e kam numrin Arlindin. A nuk e ke? E... Kam vetëm Florin edhe Manastirliun. Duket se kam humën e unë. Zonja Manastirliu, më falni për ju shqetësoj? Jo, po kam ka, kam një zotëri këtu do të flasi 2 sekonda këtu gjatë. Jam fake off, po fake off, e. Alo. Përshëndetje Manastirliu. Çfarë bëhet? Jo, duhet të pyes si qytetarët, si fshatarët, merre si dush. Oj, po, çfarë do bëhet për të kombatin atje? Te onkologjiku. Ne popullit na u ka bo truni sallat. Hajt prap. Mirupafshim. Zonja Manastirliu, shumë faleminderit. Dita mbarë. A i thash mirë? A i qano? Manastir... A di me kë Pa i zotim, duket se diell e ka qitë ky. E, ma futën e mua, mano? Ma futën e mua? Halal.